zëri i rinis. Rinie Krishti do të shkoj më me kra, do themi predikim që zivi në fal, na pregji dhe u me dëshirë të zjarë, dhe ne u njësëm me agimin në mëngjes. Të dashur dëgjues të radios Ngjallja, jeni në frekuencën FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz në Korçë, FM 93.4 MHz në Elbasan, FM 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu, mund të na ndiqni në faqen e website-it radiongjallja.org. Në emisionin e sotëm do të flasim për mosha të plak trupin, por jo shpirtin. Ajazma e madhe, marrja, ruajtja dhe përdorimi i saj. Televizioni, bota e madhe në kutinë e vogël. Si bish në pata thyena, por me dritën e dhe qëtësina, do shpërdoj më brenda në vorku, brenda të rritë. Mosha të plak trupin, por jo shpirtin. Gjithse cili prej nesh prej që të kalojnë vitet për të kuptuar se çdo të thotë jesh në mosh të thyer. Peti Moore vendosi të mos priste. Në moshën 25 vjeçare, ajo është ndroi veten e saj në një grua 85 vjeqe. Në përmjet eksperiencës së saj, mësojmë se të jesh në një moshë të tillë është më keq se sa mund të mendohet. Kjo përvojë t'jep një imazh më të mirë për personat në moshë të thyer se si ndihen shpirtërisht dhe çfarë kuptimi ka jeta për ata. Kjo është historia e kapërcimit të kohës prej një gruaje të re, e cila i kushtoi 3 vite një eksperimenti. Qëllimi i këtij eksperimenti ishte që të zbulonte problemet, gëzimet dhe hidhërimet e personave të moshuar. Gjithashtu ajo donte të dinte se si mund të jetosh në një shoqëri të të rinjve dhe të së bukurës, kur flokët e tua janë të thinjura, lëkura e rrudhosur dhe nuk merr më komplimente. Një mikesha e saj estetiste e ndihmoi për të krijuar pamjen e duhur të një 85 vjeçarie. Pati rëfen se në momentet e para që doli shëtitje si e moshuar, nuk ishte e nevojshme që të përpiqej shumë për ta luajtur atë rol, sepse sa më shumë të tjerët e shikonin si të vjetër, aq më shumë ndihej e tillë. Në majtë të vitet 1979, ajo mori pjesë në një konferencë për të ndihmuar njerëzit e moshuar. Dhoma ishte e mbushur plot me të rinj, por asnjë nuk po i fliste patit. Gjatë eksperimenteve që zhvilloheshin, asnjëri nuk e përfshinte atë. Shumë të tjerë vjeshin në siklet për prezencën e saj në një konferencë ku pjesëmarrësit ishin të rinj. Në një ambient ku ishin mbledhur persona të cilët do të ndihmonin të moshuarit, ajo filloi të ndjejë sikur nuk ekzistonte dhe asnjë nuk donte t'ia dinte për atë. 85 vjeçaria mësoi mësimin e parë. Të moshuarit shumë shpesh injorohen. Ajo shprehet se zbulova se një libër gjykohet nga kopertina. Për të vetmen arsye se kisha një pamje tjetër, njerëzit më injoronin ose më përçmonin. Ata mendonin se nuk kisha asgjë më për të ofruar, pasi në atë mosh nuk mund t'i kesh ide të qarta. Tetor 1979. Pati doli shëtiti në vendin e saj të preferuar. Pas pak sekondash dëgjon zhvatja portofolin plakës. Menjëherë, dy djemë të rinj e mbërthejnë në fyt dhe tjetri i merr portofolin. Mësimi numër 2. Frika e sulmit është paralizuese. Pati thotë se tani mund të kuptoj pse shumë të moshuar nuk e kalojnë pragun e derës. Kur të ndodh diçka e tillë, është mjaft e vështirë ta kalosh frikën. Ata burgosin veten e tyre për shkak të frikës. New York, shkurt 1980. Pati në supermarket njihet me një grua rreth 70-ave dhe vendosin të han drek bashkë. Gjatë bisedës, ajo shpreh se burri e rrite dhe ofendon të shpesh. Mësimi numër 3. Shumë gra të moshuara kanë të njëjtat probleme me burrat e tyre, që kanë edhe gratë në moshën 20, 30 ose 40 vjeçare. Gruaja tregonte se nuk mund të thoshte djemve të saj rreth kësaj, pasi ata e admironin të atin. Këto çështje nuk kanë moshë. Ato ndikojnë dhe lëndojnë çdo person. Florida, janar 1981. Gjatë rrugës po dëgjoja disa fëmijë që po qeshnin. Si fillim, nuk e kuptova që mund të isha unë personi me të cilin do të talleshin. Atë ditë isha veshur me rroba të vjetra e të arnuara. Doja të kuptoja se çdo të thoshte të ishe një njeri i varfër i moshuar. Tërmas ditën e kalova duke kontrolluar koshat e plerave dhe duke mbledhur kanaçe. Gjatë asaj kohe, disa fëmijë filluan të gjuanin dhe të tjerë të qeshnin sepse nuk e shikonin si qenie njerëzore. Mësimi numër 4. Niveli social ndikon në të gjitha aspektet e ekzistencës së një personi në moshë të thyer. Ajo zbuloi se niveli ekonomik në cilin ndodhesh është një faktor mjaft i rëndësishëm kur je i moshuar. Ditën tjetër u vesha si një grua e pasur.
Një djalë i vogël më ndihmoi për të hapur derën dhe më tregonte vendin se ku mund të mbështesja bastonin për të mos rrëshitur. Ndryshimi ishte me të vërtetë i pabesueshëm. Pra, paraja e bën më të lehtë jetesën e një personi të moshuar, jo vetëm se e bën jetën e tij më komode, por i bën të tjerët ta respektojnë më shumë. New York, maj 1981. Patti gjithmonë i pëlqenin shëtitjet në park. Një ditë u ul me tre gra të tjera në të njëjtin stol. Ato filluan të diskutonin për nevojat e tyre si gra. "Ka shumë kohë që nuk më ka përqafuar asnjë," tha njëra prej tyre. Mungesa e të ndjerit e dashuruar nga të tjerët ishte një keqardhje për të gjitha. Mësimi numër 5. Ndjenjat asnjëherë nuk plaken. Gjithmonë ke nevojë për të ndjerë i dashuruar. Janë shumë njerëz të cilëve ju vjen limonti ose frikësohen të prekin një njeri të moshuar. Është njësoj si kur të mendojnë se njerëzit e moshuar kanë një lloj sëmundje me të cilën mund t'i infektojnë këdo. New York, shtator 1981. Takimi me një person i cili kishte humbur gruan e tij përpara disa vjetësh, më bëri të mendohem gjatë. Ai më tha se kur gruaja ime u sëmur, më deshti premtoja se do të vazhdoja të jetoja jetën dhe nuk do të humbisja asnjë çast nga ajo. Por nuk ndodhi kështu, pasi me njëherë pas vdekjes së gruas, ai u mbyll në shtëpi dhe nuk donte të shikonte askënd e të shkonte me ndonjë vend. Mësimi numër 6. Jeta vazhdon, edhe pse shumë herë njerëzit tanë më të dashur nuk ndodhen me ne. Megjithse ndjejm se ata nuk janë larguar përgjithmonë, pasi çdo ditë jetoj me kujtimin e tyre dhe gjëja më e vogël na bën të kujtojmë ata. Ajo që është më e rëndësishme, duhet të mësojmë si të ecim përpara dhe të mos zhytemi në dëshpërim. Dëshpërimi nuk duhet të ekzistojë, sepse vetëm ata që nuk kanë shpresë dhe nuk besojnë në atë që mund të sjellë ardhmja, bien në këtë gjendje. Patti, duke vazhduar eksperimentin e saj, mësoi se shoqëria e i trajton njerëzit e moshuar shumë keq. Shpesh herë ndihen të injoruar, të tjera raste janë viktima e shumë herë të varfër e të friksuar nga jeta, por shumica e tyre kanë mbijetuar. Ata jetuan luftra botërore, kaluan vitet e depresionit dhe tani jetojnë në kohën e zhvillimit të teknologjisë e të kompjuterave. Nëse është një gjë që duhet ta mësojmë të gjithë duke marrë si shembull jetën e tyre, është se duhet të dimë të përshtatemi me njerëzit dhe kohën. Por ajo që është më e rëndësishme është se Patti ndjeu dhe mësoi me të vërtetë se çdo të thotë ti je i moshuar. Ajo i ktheu trupin e saj në një grua 85 vjeçare. Megjithatë, brenda shpirtit ajo nuk ndryshoi. Ndoshta për shumë persona kjo do të duket qesharake, por kështu ndodh me të moshuarit. Mosha e trupit të tyre ndryshon, por shpirti i tyre mbetet i ri dhe nuk ndryshojnë ai shumë nga brezi i ri. Ata akoma ndërrojnë, vuajnë, kanë nevojë të ndihen të dashuruarit t'i kushtosh vëmendje për kujdesje, sikurse çdo person i tjetër në një moshë më të re. Gjithë bota më kato, se gjithë njerëzit porën kojnë, se janë futur në mjerim, se kërkojnë dëshpërim. Se gjithë bota më kato, se gjithë njerëzit porën kojnë, se janë futur në mjerim, se kërkojnë dëshpërim. Se vonce jemi ne në këtë dhe që të gjithë të beson Perëndia ekziston. Se vonce jemi ne në këtë dhe që të gjithë të beson Perëndia ekziston. Jemi të Krishte, se më rira me të tjerë, se gabime pa kuptim, se të futim i dërim. Valla jemi të Krishte, se më rira me të tjerë, se gabime pa kuptim, se të futim i dërim. Se vonce jemi ne në këtë dhe që të gjithë të besojnë Perëndia ekziston. Se vonce jemi ne në këtë dhe.
dia ekziston. Por jo duhet ta ndryshon, Perëndina ta kërkon, Lumturina ta shijon, Me Perëndina ta jeton. Por jo duhet ta ndryshon, Perëndina ta kërkon, Lumturina ta shijon, Me Perëndina ta jeton. Se Perëndia ekziston, se vocë jemi ne në këtë dhe, që të gjithë të besojnë, Perëndia ekziston, që të gjithë të besojnë, Perëndia A jazma e madhe, marja, ruajtja dhe përdorimi i saj. A pijet a jazma e vigjilje së Theofanis? A mund të mbajmë a jazmën e madhe në shtëpin ton dhe të përdorim? A duhet të mbajmë kreshme paraprakisht? Këto dhe të tjera janë disa prej pyetjeve më të shpeshta që bëhen kur flasim për ujin e bekuar që marim në kish. Disa japin përgjigje të thjesht apo edhe të cekët, që për disa kryojnë edhe konfuzion apo ngatërim. Përderisa në festën e Theofanis kryhet shërbesa e ajazmës së madhe, po japim disa shpjegime për kuptimin dhe përdorimin e saj. Shërbesa e bekimit të ujit në ditën e Theofanis është një shërbesë e hershme e kishës sonë. Shërbesa e ajazmës së madhe, sipas rregullit, kryhet në datën 6 janar, ditën e Theofanis, shfaqjes së Perëndisë, ose ndryshe e Epifanisë, në të cilën kremtojmë edhe pagëzimin e Krishtit. Për arsye të interesimit dhe pjesëmarrjes shumë të madhe të besimtarve, kjo shërbes kryhet edhe në vigjilje të kësaj të kremte, pra në datën 5 janar. Në të dyja rastet, kryhet e njëjta shërbes që quhet ajazma e madhe, me disa ndryshime të vogla në rendin psaltik. Kjo shërbes kryhet pas përfundimit të liturgjisë hyjnore përkatëse e përcaktuar nga tipikoja e kishës. Pse kryhet dy herë shërbesa e ajazmës së madhe? Kryhet për arsye praktike, që të shërbehen besimtarët. Kryerja e dy fishte saj filloi në shekullin e 5. Në fillim, ajazma e madhe bëhej ditën e së kremtes së Theofanis, me një herë pas shërbesës së mëngjezores, si kujtim të pagëzimit të Zotit. Pas shërbesës së mëngjezores, besimtarët merrin ujin e bekuar, e pinin dhe spërkateshin dhe në vazhdim me këtë ujë, pagëzoheshin katikumenët. Pas shërbesës së mëngjezores, besimtarët merrin ujin e bekuar, e pinin dhe spërkateshin dhe në vazhdim me këtë ujë, pagëzoheshin katikumenët. Në thelb, ajazma e madhe është bekimi ujit të pagëzimit. Në liturgjin hyjnore të së kremtes, e cila vijonte pas shërbesës së mëngjezores, gjendeshin edhe të sapo ndriçuarit, prandaj edhe sot psalet, sa u pagëzuat në Krishtin. Patriarku i Antiokis Petro caktoi që ajazma të kryhet edhe gjatë vigjiljes së Theofanis, në mbrëmje. Kështu, u ndan shërbesat e bekimit të ujit për pagëzim dhe të bekimit të madh të ujit. Prandaj, gjatë liturgjisë hyjnore të vigjiljes së Theofanis, dëgjojmë tropare mbrëmësore, sepse kjo shërbes, atëherë bëhej në mbrëmje, ndërsa sot bëhet në mëngjes. A pihet uji i bekuar i vigjiljes së Theofanis? Pa tjetër që pihet, e njëjta shërbes na thot që duhet a pim. Nëse vëmë re mirë lutjet dhe uratat e shërbesës, këtë do ta konstatojmë në shumë pika. Shërbesa e ajazmës presupozon që të krishterët të pin ujin e bekuar dhe prifti lutet që t'i bekoj dhe t'i shenjtëroj, tu ashëroj shpirtrat dhe trupat. Në një lutje prifti thot, dhe jepi të gjithëve sa marrin nga ky uj bekim, pastrim dhe shëndet. Pra, uj i bekuar i vigjiljes së Theofanis pihet. A duhet të kreshmojmë në vigjilje të Theofanis? Jo, shumë mendoj se duhet të kreshmojmë për të marrë ujin e bekuar ditën e Theofanis.
kreshma e vigjiljes bëhet për festën e Theofanisë dhe jo për ajazmën. Edhe nëse dikush nuk arrin ta marr ujin e bekuar në këtë ditë, për shembull në rastet kur kisha nuk ka prift në një fshat të largët, i krishterit duhet të kreshmojë në vigjilje të Theofanisë për festën e madhe të pagëzimit të Zotit. Ta ruajmë ajazmën e madhe në shtëpitë tona? Sigurisht, besimtarët që nga kohët e hershme, duke mbajtur traditën e shenjtë, marrin ujin e bekuar të ajazmës së madhe të vigjiljes dhe ruajnë nëpër shtëpitë e tyre. Shënjo Angojarti thekson në predikimin e tij, në pagëzimin e shenjtë për të krishterët e kohës së tij, se kishin zakon që merrnin ujin e bekuar dhe ruanin në shtëpitë e tyre 1 deri në 3 vjet. Gjithashtu, shenjti admiron ujin e bekuar që nuk prishet, nuk qelbet, edhe nëse mbetet për shumë kohë i mbyllur, por është i pastër dhe i shëndetshëm. Qëllimi i mbajtjes së ajazmës në shtëpitë tona është që besimtarët të pinë prej saj që të shenjtërohen dhe të shërohen, nëse kanë ndonjë sëmundje shpirtërore apo trupore. Duhet të theksojmë gjithashtu se pas ditës së Theofanisë, duhet të tregojmë një kujdes të madh që të mos derdhet asnjë pikë nga ajazma e madhe. Në një dorëshkrim të manastirit të Shën Ekaterinës në Malin Sina në Egjipt, në shekullin e 14, shkruhet: pas liturgjisë së Theofanisë nuk derdhet as pak ajazma e madhe, por e nderojmë dhe kujdesemi për të dhe e quajmë të dytën pas kungimit hyjnor. Disa të krishterë kish kuptohen dhe kanë tendencën që t'i zvendësojnë trupin dhe gjakun e Krishtit me ajazmën e madhe. Shumë herët ishte bërë zakon që ajazma e madhe u jepej të krishterëve që kishin kanon nga ati shpirtëror të mos kungoheshin me misteret e kulluara për shkak të sëmundjeve shpirtërore. Për kungimin e shenjtë ka pengesa, për ajazmën jo. Por të gjitha ata që pinë ajazmën e madhe marrin sigurisht edhe bekime. Por kjo nuk duhet të zëvendësoj kungimin e shenjtë. Ajazma e madhe pihet përpara se të marrim naforën apo çfarëdo ushqimi tjetër. Në mënyrë të përmbledhur mund të themi, ajazma e madhe që kryhet në vigjilje dhe në ditën e Theofanisë është pikërisht e njëjta, ndërsa ajazma e vogël kryhet ditën e parë të çdo muaji, si dhe në raste urgjente të veçanta, kur këtë e kërkojnë të krishterët. Nuk shtrohet çështja se cili ujë është më pak a më shumë i bekuar. Të dyja llojet e ajazmës janë të bekuara nga hiri i dëdhënës i shpirtit të shenjtë. Ajazma e madhe ruhet gjithë vitin në kishë dhe jepet e të krishterët në dy raste, kur dikush është i sëmurë për shenjtërimin dhe shërimin e trupit dhe të shpirtit, si dhe në rastin kur ndonjë i krishterë nuk mund të marë trupin dhe gjakun e Krishtit, sepse ndodhet në procesin pedagogjik të pendimit, që i ka vendosur ati i ti shpirtëror. Ajazma e madhe nuk e zvendëson në asnjë rast kungimin hyjnor, por ajo jepet si ngushëllim te të krishterët që nuk mund të kungohen dhe fuqizon luftën e tyre shpirtërore drejt pendimit. Ajazma e madhe ruhet edhe në shtëpitë të krishterëve. Besimtarë gjatë gjithë vitit për bekimin e tyre nëpërmjet spërkatjes dhe pirjes, ndërkohë që me të mund të bekojnë shtëpitë e tyre, kopshtet dhe të mbjellat, kafshët, automjetet e të tjerë. Është mirë që të përdoret për ruajtjen tonë nga magjit, syri i keq dhe çdo energji demoniake, dhe jo të përdori mënyra të tjera për largimin dhe prishjen e tyre. Ajazmën, si të madhen, ashtu edhe të voglën, e vendosim dhe e ruajmë në këndin e caktuar të ikonave, në ikonostas në të cilën qëndron i ndezur një kandil, dhe ku antarët e familjes përpiqen të luten së bashku për të larguar shkaqet e mëkatit, të cilat largojnë hirin e shenjtë. Të mbuloj që farë është mbuluar, nga kanë dritë.
je, pikon pika e qiririt, flaka dridhet letë e letë, dizet madhi shindëruar e nga sytë të rjedhin lorë, në për flakën e qiririt, që pasionin e tim zonë. Televizioni, bota e madhe në kutinë e vogël, satelitët, teknologjitë me kavo dhe përdorimi kodifikimi digital po e ndryshojnë thellësisht panoramën e televizionit. Në vend të 10 kanaleve, thuajse të gjithë lokal, do të kemi në dispozicion mijëra kanale nga e gjithë bota, në të gjitha gjuhët. Në një të ardhme pak më të largët, ka të ngjarë që dallimi midis ekranit të televizorit dhe atij të kompjuterit të zhduket plotësisht. A mund të jetoj sot një njeri pa parë televizor? Provoje një herë dhe keni për të parë sa e vështirë është të largohesh nga ekrani i vogël dhe i çuditshëm. Është evidente që shumë gjëra kanë hyrë pa u kuptuar në jetën e njerëzit dhe janë bërë pjesë e rëndësishme e tij. Por televizioni ka depërtuar në mënyrë kaq të drejtpërdrejtë dhe kaq intime në jetën tonë, saqë është bërë pjesë e pandashme. Kjo duket qartë nëse do të hysh edhe në banesën më të afër të një fshati ose qyteti. Sigurisht që atje nuk do të mungoj televizori. Pas punës, pas shkollës, të mëdhenjë të vegjel hynë në shtëpi e shpesh në mënyrë të pavetëdijshme shtypin telekomandën. Para tyre, shfaqet bota rreth e qark. Sa e habitshme. Historia e lindjes së ekranit deri në ditët tona. Qëndrimi në radhë i turmave të njerëzve nuk ishte diçka e re në New York. Në netët e buta të pranverës, shumë vetë që ndronin për para Music Hall për të argëtuar me muzika për shfaqet të ndryshme. Por në mbrëmjën e 28 prillit 1896, atyre u ishte rezervuar një surprizë, një film në një skenë të gjerë që projektohej nga pajisja i quajtur Vitascope, një shpikje fundit e asaj kohe nga Edisoni. Turma duartrokiste e entuziasmuar. Kishte lindur kinemaja dhe televizioni. Filmi në fillim doli pa zë, ndërsa në fillim të viteve 20 të shekullit të kaluar u bën përpjekje për shtimin e tingullit. Në ditët e rëmbyeshme të viteve 30, nga pikpamja industriale, televizioni u bë i vështirë, por kjo nuk pengoi fillimin e transmetimeve të para në Gjermani më vitin 1935. Kurse në Britaninë e Madhe, më 1936, nisin programet e rregullta 2 orëshe në ditë. Vetëm pas luftës së dytë botërore, gjatë viteve 50, televizioni zhvillohet dhe përhapet më tej në shtresat e popullsisë. Vitet 50 u quajtën mosha e artë të televizionit. Ishte periudha e zhvillimeve të vrullshme. Çdo program i realizuar ishte një zbulim. Numri i shikuesve ishte i vështirë të llogaritej. Studiuesit vunëre shumë shpejt forcën e madhe ndikuese të ti. Stacionet televizive në SBA transmetoni në frekuencë shumë të larta, VHF, si dhe frekuenca ultra të larta, UHF, gjë që vazhdoj deri në ditët tona, kur në skenë dollën transmitimet me satelit.
Programet masive në SBA, si dhe në pjesë të tjera të botës, ndërtoheshin mbi bazën e filmave dhe programeve muzikore. Në vitet 70-80, televizioni u bë një mjet i zakonshëm për ambientin familjar. Problemet e para me karakter social u evidentuan në familjet me fëmijë. Shumica e tyre preferonin të sakrifikonin gjumin, por kurse si të linin pasdore filmin apo programin që prisnin prej kohësh. Pra, angazhimi gjatë në ekranin e vogël ishte një problem. Çështja tjetër që shtroi për diskutim ishte: çfarë duhet të transmetohej në ekranin e vogël? Filma erotik me dhunë, drog, me karaktere të sëmura njerëzore e të tjerë, të shfaqura për publikun në orë të ndryshme, dhan shkas për një shqetësim në rritje të prindërve, shkollave dhe organizatave të tjera me karakter edukues. Familjar edukues, pedagog e psikolog u përfshin në diskutime të hapura dhe pambarim për problemet e reja që kishte shkaktuar ky mjet i çuditshëm. Ndërkohë, ishte bërë qartë se vetë televizioni ishte pasqyrë e shoqërisë. Në jetën politike, sociale të shoqërisë kishin ndodhur një sër ngjarje shtrënditëse. Kishte shpërthyer luftë në Vietnam, ishte qelluar John Kennedy, si dhe Martin Luther Kingu. Vazhdonte përsekutimi i njerëzve me ngjyrë. Vatra të reja luftrash qenë përhapur në shumë pika të globit dhe të gjitha këto kishin gjetur vend në emisionet e lajmeve dhe në shumë emisionet të tjera televizive. Duke marrë shkas nga ngjarje të tilla, si dhe ngjarje të pazakonta në burgje, spitale, psikiatrike e të tjerë, producentët të shumtë i dhanë publikut një sër filmash me temë kryesore të dhunës. Madje, edhe seriali Tomi dhe Jerry u konceptuan me skena dhune, siç mund ta konstatojmë lehtë në çdo seri të transmetuar. E gjithë shuma për këtë problem u pasua me një lloj tërheqje që u vuren në ndryshimin e strukturës programore. U zgjeruan emisione për aspekte të tjera të jetës dhe programet spavitse muzikore familjare të tjerë zunje vend gjithnjë e më të madhë. Shikuesi kërkonte të shihte vetveten, jetën e tij reale me të gjitha detajet, të gjente preokupimet e veta dhe të vërtetën. Të mirat dhe të metat e kutisë shtëpiake. Televizioni është një thikë me dy presa dhe dobia e tij varet nga përdorimi. Të paktë janë ata që kanë kriterin e holl për të ndjekur diçka të mirë dhe shumë të dobishme dhe të shmangin të rrezikshmes dhe të dëmshmes. Telespektatori i moshës së vogël ndjek skena të ndryshme me dhunë ku heronjtë e tyre qillojnë ose vrasin me grushta të tjerët. Mesazhi që marrin fëmijët në këtë rast është se dhuna përbën një mënyrë të pranueshme për të zgjidhur mosmarrveshjet. Në televizionin amerikan, por edhe në ato të vendeve të tjera, ka shumë shfaqje dhune. Në programet amerikane, 60% e karaktereve kryesore të filmave përfshihen në agresion. Fëmijët në këtë vend mesatarisht shohin 13.000 vdekje me dhunë në moshën midis 5 dhe 15 vjeç. Studimet e kryera nga Instituti Ndërkombëtar i Shëndetit Mendor kanë nxjerrë përfundimin se ka një lidhje të madhe midis agresivitetit të ndjekur në televizion nga fëmia dhe shkallës së agresionit që zbaton ai te të tjerët. Në këtë studim, rezultoi se fëmijët që kishin parë më shumë programe televizive deri në moshën 8 vjeçare ishin shumë agresiv në moshën 18-19 vjeç, në krahasim me ata të cilët kishin parë pak shfaqje të tilla. Gjithashtu, në rol negativ ka edhe tek adoleshentët, të cilët marrin lëndë narkotike, kryejnë vrasje ose vjedhje, nxiten për të kryer marrëdhënie seksuale, por televizioni ndikon negativisht edhe në shëndetin e fëmijës. Sasia e rrezatimit që transmeton televizioni është e ulët dhe dëmton sytë. Mund të shkaktojë edhe pagjumësi, ndërsa të rriturit i bën pasiv, i tërheq me pamjen e personazheve dhe i huton në atë moment nga çdo gjë. Një diskutim të madh ka sot për telenovelat. Gratë rendin pas tyre duke harruar të bëjnë punët e shtëpisë, harrojnë të kujdesen për fëmijët apo dhe për burrat. Ato izolohen nga jeta duke u përqendruar tek dramaciteti i filmit dhe zhvillimit të tij. Por televizionit nuk i mungon edhe ana tjetër e medaljes, pozitivja. Ka emisione të cilat ofrojnë përmbajtje të shëndetshme dhe të dobishme që kontribuojnë në edukimin dhe formimin e karakterit të njerëzit. Ai ofron emisione të ndryshme, kulturore e argëtuese. Televizioni të jep mundësinë të bëhesh pjesëmarrës në të gjitha aktivitetet dhe ngjarjet që paraqet. Për këto arsye,
Televizioni është bërë tek njeriu një mjet i rëndësishëm, i gërshetuar me jetën e tij. Të gjithë ne duhet të jemi të kujdesshëm që çdo emision të mos bëhet një shkollë krimi dhe imoraliteti, por një mjet me anën e të cilit do të kalitet intelekti dhe dijet, me qëllim që të formohet një karakter i shëndetshëm dhe një njeri i përkryer. Rinie Krishti do të shkojmë më me pra, do të themi predikim që zimi na fal, na pregji dhe u me të shiro të zjar, dhe ne unisëm me anë. Ky ishte dhe emisioni për ditën e sotme. Në emisionin e sotëm folëm për mosha të plak trupin, por jo shpirtin, ajazma e madhe, marja, ruajtja dhe përdorimi i saj, televizioni, bota e madhe në kutinë e vogël. Ju rikujtojmë të na ndiqni në frekuencën FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz në Korçë, FM 93.4 MHz në Elbasan, FM 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu, mund të na ndiqni në faqen e websajtit radiongjallia.org. Miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat emisionin Zëri i Rinisë.